emisiune Këshia Shu në sezonin e ri të emisionit Këshia Shu. Po shoh që regjia po më bën me dije që do të më çon kom, por ju bëj me dije gjithë shikuesve që sonte janë para ekranëve televizive që ne tashmë e kemi ndryshuar skenografinë. Edhe po besoj pi pëlqen, ne kishim bëu pak si mbong, po ndoshta do të më janis me dhomë edhe kredi. Faleminderit gjithë atyre që na ndjekin çdo javë dhe vazhdojmë na ndjek me numër të madh shikuesve. Ju jemi mirënjohës gjithmonë dhe falendërues. Si vjet jemi gnosë, me thonë drejten, shumica prej neve kemi qenë në pushime verore edhe jemi nëzi. Dikush është nëzi ma shumë, dikush ma pak, por kryeministri Albin Kurti nuk është nëzi hesë sepse ne ka zdritë thyre në Sloveni. Ai e bombardoj kryeministrin Serbis me një fjalim të te të fuqeshëm edhe po besoj që meriton dora të rëkitje kryeministri. Por, po më duke që kryeministri Albin Kurti është gjakovarë se pjellim në mporët. Shumë pëllimën porët, si do mos për libra të shkullës, edhe kam një bindje që kryeministri Kurti, nëse vazhdojnë kështu është mi mi bo fotokopje porët e bile mi përdurvish fotokopjen se këtu që i ko nuk është i përdurë për gjithë në Kosovës. Si dështë të jetë është kryeministri ju dhe meriton dorë të kikje. Pëllon kryeministrin përdo mi pak të dorësmat. Dorësmat si vjetë ka posë me një numër pak matë maj pëthujnë, se përdojnë ma shumë pëthujnë njerës. Ata që përdojnë për martujnë për zdyti. Dhe kësoj nuk për i gëzohen dhe nërë, për ma shumë për i gëzohen për besej prënor të restorane. Pra, një dora të rëgjit e për prënor të restorane, se ata për i gëzohen ma shumë cena. I lomë gjithë ta dhe shkojmë, i falenderojmë ata që mësurë realizimin e këti emisioni dhe nësijelën që dojo aftu, janë sponsorë të tonë është KS Group Factory nga Prizreni, i cili ka projektu këtë skenografi të mrekullueshme. E falenderojmë shumë pronorin Xhevdet Kaboshi. Pra, gjithë ju që dëni me pas një ambient kaq të bukur dhe kaq luksoz, mundi me vizitu edhe fizikisht ajo gjendet në Prizren. KS Group Factory, faleminderit shumë. Pra, aty shkojmë te Baci Tower. Baci Tower po ndërton objektin afarisë të banesur më të mollën në Ferizaj. Një ambient fantastik që mund ta vizitoni. Përndryshe, Baci Tower ka filluar me shitjen e banesave. Kompleksi i afarisë të banesor me mbi 33.000 metra katror, hapësirë të ndërtimit me 4 nivele podrumi dhe mbi 220 parkinge nëntoksore. Rreth 5.000 metra katror lokale afariste në qendër të Ferizajit, 122 njësi banimi të shpërndara në dy kulla nga 20 etazhe. Siguri e digitalizuar në përkujdesje të administratës së kompleksit duke ofruar monitorim 24 orë. Baci Tower nuk është vetëm një ndërtesë betoni, por ju bashkon me një mjedis të sigurt dhe të pastër me një hapësirë shumë funksionale për të përmbushur të gjitha nevojat tuaja për një qetësi, komoditet për të jetuar pa stres dhe të lumtur të sigurt. Për gjithë ju që doni me pas banesë në Baci Tower, vizitoni www.dacom.com si dhe në numrat e telefonit poshtë ekranit. Faleminderit shumë Baci Tower. Është kompania vendore Amoreti. Kompania e parë që prodhon ëmbëlsira në Kosovë, gjendet në Glarev të Klinës, përndryshe ka të gjitha llojet e ëmbëlsira dhe janë ëmbëlsira të shkëlqyeshme. Kisha propozu me i provu, sepse janë prodhim vendor. Pra aty shkëm të Dekor Tropical, që na e ka dhuru dhe na e ka zbukuru skenografin me këto dy lule të mrekullueshme. Faleminderit shumë Dekor Tropical, si dhe është fabrika Maxiti që gjendet në shtime që bën prodhimin e fasadave, si dhe të gjitha llojet e nxitësit apo lepokët që thonë më shqip për keramikat e juve e gjeni tek Maxiti në shtime. Është kompania më e madhe apo fabrika më e madhe që gjendet në shtime ndoshta në Ballkan. Llambari, Llambari Ambiente ne ka zbukuruar skenografinë me këto leda të mrekullueshëm, përndryshe Llambari Ambiente e gjeni tek afër Prishtina Mallit, rrugën Ferizaj Prishtinë. Shkoni atje, vizitoni ko gjëra shumë të lira edhe shumë të mira. Për shembull, këto drita i kemi gjetë tek Llambaria. Faleminderit shumë Llambarias. Rova i vjen mysafirit tun. Sonte për me fillu sezonin e kemi pas shumë vështirë, me thon drejtën me gjetë një mysafir shumë special. Por jemi mundu dhe i kemi siguruar një mysafir vërtet special. Ai vjen sonte në mesin tonë edhe pse ka pas shumë ftesa nga të gjitha po besoj media si në Kosovë dhe Shqipëri, është njeriu më i përfolur kuve të fundit. Bile po thonë që është më i përfolur edhe se Vandomi edhe se kryeministri Kurti. Arsyeja pse ai është i përfolur sepse ai ka zgjedhur ta lë muzikën dhe t'i lë përfitimet e tij në mënyrë që të kthehet në rrugën e Zotit, pra në fenë tonë të pastër, fenë islame. Ai ka hequr dorë nga gjitha këtu dhe është kthyer në fenë islame. Me neve sonte është vllai jon Feronis Shaboni Fero e ftuar në gjatë të gjithë. Hajde Fero. Faleminderit shumë për jetën. Selam aleikum. Aleikum selam. Si jeni, si kaluar? Ai jemi. Faleminderit që na zgjidhën neve dost. Mirë si u gjeta, bismillahirrahmanirrahim,
Falënderimi takon vetëm Allahut. Spari salavatet për mbi pejgamberin Muhammed sallallahu alejhi wasallam. Amin. Faleminderit ty për ftesën, faleminderit gjithë besimtarëve për lutjet dhe duat. Faleminderit që erdhe. Faleminderit. Neratorit të tamam të ke këtu në Facebook. Alhamdulillah. Me do të thon me hakikat kështu. Po kjo tamam, fuqishëm. Kjo është rruga e drejtë. Jo hem sigurt do të qenë, vetë po ti tamam ku kishë këtu. Faleminderit shumë edhe një herë që gjithë të kuën. Faleminderit. Me orën e pse me thon drejtën gazetor ku në fundit kam fjet Xhilan. Për më të marrë intervistë, dikush ka dhënë edhe 1000 euro për ti na ke zgjedhë neve për arsye se na jemi edhe vendas ton. Edhe ki di që na burr jem ta pak fetore edhe na. Faleminderit shumë për ftesën. Edhe po. Para se me u fut në fenë islame, realisht fenë tunë pastër, ti ke pas një rrugë jo fort të mirë dhe jo fort lehtë. Na përshkruaj pak pika shkurtë jetën tonë para se me u fut në fenë islame. Po ne kom pas një jetë shumë të shfrenume, edhe besoj që çdo i ri më mënu me pas një jetë më të shfrenume se që e kom pas unë, nuk mundet me pas. E vërtet. Se e kom pas shumë të shfrenume, ju më konë shembul për shfrenim. Edhe pas shumë sprova, unë ju mënu shumë herë, do me thonë ju mënu shumë herë, më konë i ullëzumë, po s'kom mujtë. Kom dasht më falë, kom shkuja kom falë në i vakt, po s'kom mujtë, do me thonë. Kjo është vetëm e dëshirën e Allahut. Kove të fundit, pak para se më ndollë do sprova të mëdhaja, do me thonë, ju kum lutë Allahot si ndoa, edhe në i vakt që e kum falë, para se më koni u lëzumë, po flasë, ju kum lutë Allahot më më lëzumë, edhe doshti Allah u më lëzëj, elhamdulillah, edhe e falenderoj Allahon që nuk më ka zonë vdekja gjatë asaj kohë kur unë më koni shfrenumë. Bravo, sigurisht. Se tash që kom studiu pak për fe, alo jëmë fillestar, kuptohet kjo, s'diskutohet, jëmë shumë i rinë fe, se dia dhe nuk ka fund, dia pa kofi është, po du me thonë që, thom elhamdulillah, faleminderit Allahit, që nuk kom vdek në atë gjendje, në atë mënyrë. Po mje mirë që je këthy, Allahu ta lecoft edhe ta mësoft, me qenë musliman gjatë të rjetës. Amin. Inshallah don Allahu edhe ty të ulzon. Amin, unë i ulzum jam. Unë për vetë jam i ulzum. Edhe unë kam. Pas ke orë më shumë të ulzave. Jo, vallai jo. Po. Vallai jo. Na sta çi i fortë do bider po ushtron ka pak. Jo, s'është ajo. Unë ushtroj për shëndet. Edhe edhe na për shëndet punojmë këtu. Po. Ç'ashtu është. Po çapo do më thon është që kur e keni pëlqim për një person, ja thu do më thon këtë fjallën që inshallah Allah i do me të zonë. Falemdje shumë, fërë. Do me thonë, ne kam një pëlqim da i te e si gazetar. Falemdje shumë. Kështu që shpresoj që ti respekt. Me praktiku fejen sa ma shumë. Sa ma shumë, falemdje shumë. I thirmi na e pasire pëse i ke poj, edhe i na folë studio me po, kush mazlumin, i kemi edhe o gjëllorët pak shumë. Ka pak i provokujem, do po. Ki momente, që je i mirë, ki momente që je i kesh, diskutuhet burë. Që ashtu. Nuk ka njëri pa gabime. Ka njëri i bën do gabime trashanike. Trashanike. Bën gabime thuma në hapa. Thuma njën se kam qef. Ja? Thuma në i gabime. Po ti e din, i fëton do me thonë do persona që ka njëri edhe nëzitin në o rejtje në fej. Kështu që për neve besimtarve zbesej që është e mirë me pa, ja. Po, bitë gjitha është emisioni jëtë, ti e din çka bën. Ati çka bën vje mirë, ti e shembulli më i mirë si vjet që unë e kum lexuar dhe kum posë gjithmonë të lexuaj për vrasje, veç për domthonë është një lajm tejet i mirë se një i ri, domthonë e ka zgjedhur rrugën e drejtë, rrugën e Zotit edhe kalon të gjitha ato ta quaj kështu punë e haramit, më thjesht. Elhamdulillah. Po du me cek edhe këto. Inshallah bëj shembull për tri. Domethënë unë ju mundus disa herë. Mu koni ulzum. S'ku mujt. Kjo vjen me dëshirën e Allahut, edhe vetëm Allah e ulzon kon ai don. Po, është bilem, është edhe hadith që Allah kon don e ulzon edhe kurkush nuk mundet me largu prej ulzimit. Po edhe kon do që e largon prej ulzimit kurkush nuk mundet me kthy në ulzim për pas Allahut. E vërtetë është. Po. E shkaktori fera që të kanë zi dhe më honë të thomë. Shkaktori është që une e kom pas një jetë shfrenume. Edhe gjatë kohës jetës shfrenume, unë gjithmonë një mënu më kërkim, do me thonë edhe gjynohet që i kom bo me arsye, kom pas arsye, me vedije, do me thonë një mënu me gjithë një lumëtëri,
Muna me thonë një mënu me gjithë një lumëtëri, po këta e lumëtëri e kosë shfrenume, o konë lumëtëri e rajshme. Sko mujtë me gjithë një lumëtëri që ma qëtëson shpirtin mu. Deri sa jëmë njëftu me fenë. Deri sa jëmë mullë namaz, kombo namaz. Sejshde po. Po jëmë mullë sejshde edhe, edhe jëmë falë. Do me thonë, këtu e kom gjithë atë qëtësimi shpirtëror tem, edhe njerës për kundra zeta shabden, tash kjo është paraqitja e me parë skenës, njerës mujt me menu, para se më pa këtu në skenë, kanë mujt me menu, abdin, ku me ditë qka o të ndodhë me ta, po për këndra zi, unë du mi thonë kejde që asë njëherë një temë nuk jëmë konë ma i lumë të. Bravo, be. Asë njëherë një temë nuk jëmë konë ma rahat. Ka ndodhë që, po, kom pasë përfitimet të mdoja, ka ndodhë që, kom shku nga për hotelet shtrejta, ka ndodhë që kom shku nga për vene shumë shtrejta, kom pas një jetë shumë që frenume, po gjithmonë mas gjdo knarësie që e kom përjetu, që kom menu që u kom knarësi, që në faktë su kom knarësi, u kom vetëm zhgënjim, do me thonë, e kom një vetën shumë keqë, e kom një vetën depresion, e kom një vetën që jo të mungu diqka mu. Edhe e kom gjetë qelësi suksesit tjetës të njeriu, është besimi të Zotit. Bravo, bravo. Sa pak më herë që i kelon, do më thonë, në thashe në prezentimin, i kelon ona është përfitimet që nuk është e letë. I kelon, do më thonë, për pora ke kënu, në për mbrome, në për diskoteka, në për kështu. Ti me shkru, me fry nuk debur, a i malia nuk shkru, që ke po plan me e tu, Fero? Subhanallah. E kom... Po dështë nuk është e letë, bur? Subhanallah. One, do më thonë, Allah e fornizon edhe një zogë në malë. Bëna. E nuk pe fornizon një besimtar që i falet 5 herë në ditë Zotit të ti. E do me thonë, për mu nuk ka vlerë as pasuria, nuk ka vlerë as gjërat materiale, nuk kam vlerë as një sentë. Sikur që s'kam vlerë as të Zotit? Jo, edhe do me thonë, kur e kum kuptuon të vërtetën, se dush me ledzu, dush me nejt me hoxalor, ditur, për me ditë, qka është haram, qka është halal. Fatmirësisht kena shumë, po, me ty me që janë të mirë. Po, edhe kur e kupton të vërtetën, kur e kupton ti të vërtetën, dush edhe me praktiku të vërtetën. Jo veç me kuptu edhe me selektu ato që ka ti dëmë për veti. Dhe me thonë, e praktikon edhe, bun, për hirtë Allahut, i komblon gjitha senet. Gjitha senet. E që përdu me cekë edhe një sen, se njerës dhe kanë gjitha tutën, e kanë atutën që o, më s'ta hupi punën, më s'ta hupi atë, më s'ta hupi këtë, se... Po, se në shasë ajo është haram, që ka e bon, a e din vetë që është haram, po vazhdo me bo se e ka tutë. Kjo tutë vjen kjo frikë është pej shejtonit. Që nuk ka një dhe halo fel. Allah ja siguran fornizimin robit ti maksimalisht. Për dej sa ta ka kriju ty gojen, buzën, ta siguran edhe që ka ki me ongër. Shumë e vërtit. Edhe çka po du me thonë është, po kjo është frika prej shejtanit. Ti tutësh që... Ti përdushit këtë rast. Po. Se Allah është një farë shejtanit. Nejse, s'po du me folë për ta, du me thonë që Allah ja siguran robit vetë rëskin. Fero, a ta mërë me që... Edhe unë e kom pasë, më falë, që po dërbrej. Edhe unë e kom pasë këtë frikë, e kom pasë këtë frikë që po unë basë shokë, kom pasë frikën që po unë basë fornizimin, parët. E kom pas këtë frikë që për më basë se para se më uzu, kom pas oferta shumë të mëdha të muzikës. E kom pas edhe një ofertë, më kanë thirrë edhe në Big Brother. Edhe ku po du me dalë tash me këto të Big Brother, është që për hirë të Allahut, unë e refuzova. E refuzova, do me thonë, me muzike me kejnë. Edhe tash e kom prej Hoxhës Sadullah Bajrami, e kom, do me thonë, një umra e kom për Mirath Travel në, do me thonë, Shqipëri, plus edhe Hoxhin, edhe s'fudu me cek kush, po kom me cek shumë shpejt. Që shë pa qaj firma e mërën, të bojnë pa? Mirath Travel. Mirath Travel. Gjithë ju që dëni me shku me Mirath Travel, do me thonë, e keni ferën aty edhe Hoxhë Sadullah Bajrami. I kom këto falas, do me thonë, për mua knaqësia më e madhe jetës tem me shkun shtëpijën e Allahut. Absolutisht diskutohet. Po. Fer, a mendon që domethën para realisht nëse ti kishe qenë i uzu prej fillimit, që nga fillimi i jetës tone kishe me qenë një shok më i mirë, një babo më i dashur, një bashkërt më i drejtë, më i urtë? Po, patjetër që po. Nëse kishe me qenë namazdi prej fillimit. Po, ajo as diskutohet, as dyshohet. Kjo, ai
Do me thonë, islami për këtë punë është. Hmm. Me tregu si mu sill me familjen. Mu do me thonë, në prej që ja kom nis me ledzu, prej që ja kom nis me nejt me besimtar, prej që ja kom nis me nejt me ogjallar, une leje që sillna shembullor me familje. Po di mu sill shembullor edhe me fqenj. Di më sill shembullor edhe me një thmi ma të vogël në rrugë. Do me thonë, islami është me të përmbush ty si njëri, me të bo një njëri sa ma shembullor. Sa ma paqësor. Sa ma paqësor. Po edhe du me cekë. Du me cekë që kur s'kam ku shkoj unë se uli krytë. Absolutisht. Unë jam prej atëmve që unë nuk e uli krytë kur s'kam ku shkoj. Kur t'jem drejtën tem, po, kur t'jem drejtën tem, unë jam si me ato t'i pare, po. Në fejës banë heq. Me më prejkë fej, mu më më thonë dishka, personalisht, ti më më thonë, si Sandri, mu dishka, kalon shumë mirë. Qa, petë, më thonë, bravo, folë. Me më folë për feja Allah, ti me mu, unë personalisht, jo, se shumë njerëz më nonë, shkaku një njerët me marë, me përfshiket fejën, jo. Me mu, s'kalon mirë për hirt Allahut, që ti ke fol kesh për Allahun ose që ti ke fol kesh për fejnë të, une, si personalisht, do me thonë ferro. Ja, me më kalon mirë, më s'po për të kesh. Po du me thonë, a vëdin që ishtë, po du me cekë. Po, ale mirë. Që me ditë e tjertë. Po, që ka me ndëmë për shambull për ata bura edhe për ata djemë që për shambull, edhe pse gabojnë, do me thonë, dalin edhe publikisht, kërkujnë folje familjes tyre, shukve tyre, do me thonë, nuk janë njerëz të këqija, dhe më unë janë njerëz mirë. Nuk është turp me kërku falje. Absolutisht. Turp është me përsërit gabimi. Këto më kam shkuteje. Bravo. Islam. Dhe më thonë, tisë pas këtë turp me kërku falje, që të thohë? Jo, unë s'kam turp me kërku Bravo. Falje. Bravo, më përqenë shumë. Edhe sot i kërkoj falje gjithë njerëzve që i kumbu pa drejtësi, i kërkoj falje edhe javlypi halollin gjithë njerëzve që nashtë e kumë thonë edhe një laf, ku me ditë ku jëmë konë ashtë në gjendje shumë kritike, në konë kur kom jetu një jetë ignorancës, në ashtë e akom thonë dikujna një laf, po nisa të një laf ma i vogël, se edhe në këto kita sene tjera i kërkoj halal dhe i kërkoj folje gjithë njerëzve që i kom bo pa drejtësi. Po du me thonë që edhe për një laf nëse dikush unë një pi me e keqë, për një laf ma të voglin, unë i kërkoj folje publikisht. Sidomos familjes tem. Bravo, bravo. Po mirë, shumë mirë. A ki i dajnaj përqafim i adhon Ninës? Ninës, po, në stopja përqafim e Ninës. Po, një pika merës, mja po pak vedurës a jetë këshyrë garat. Po, e bale me të regu drejtë se kisha lënë kur me këshyrë emisionin tonë. Në të kazu drejtë. Bravo, që kemë më gjënë? Po. Që kemë, pëse? Po, më mërë se po, a i po bajnë ato këmë sa mërë sonte. A me të regu pëse? Bilet të kur tjesh, e? A me të regu pëse? Po, mërë po. Se ti këtu me thonë që i fëton. Me fa njerë. Po, me qiftën e njerës që njerë shëmbullor. Ja, ka dhe që shëmbullor. Mësë ti përfshim kejtë. Ka, në damë, s'pi përfshim kejtë. Po. Se të kjeftu edhe hoqën Sadullah Bajrama është shëmbull. Po, e njës Rama ho në kejtë. Po, e njës Rama është shëmbull. E krem avdiju që është njëndër të zimor matë mirë, po. Po. Shefqet Krasnici. Shefqet Krasnici. Shefqet Krasnici është shëmbull. Irfan Saliju është shëmbull. Absolutisht. Po, shabu du me thonë ti kjeftu edhe kompa dhe ateista. Pa di pse, Ferro. Pa është përmiti që na dojnë me dhonë apsire dhe atyre që s'janë nuk zhuti. Shashtë, jepi të apsire, jepi. A di pse se ta na përna kritikojnë, për thonjë, a, qeves, jo, jeni folë aty, për bënë i kështu. Jo, nuk kritikojnë, pashallon. Je, po këta qiz, dhe më thonjë. Pashallon, kanë me doshtë edhe ma shumë, se shumica. Zdiskutua, si na i nam shumic batë bërë musliman në burë. Po, shumic i na islam. Te edhe këtë punë. Mal pa okë nuk ka, ka dhe njerës këshitë e na. Pi u i në shlirë, se s'ka. Nuk është i frimë. Supana. Gjatë muhabetit me ty, po më pëlqen shumë biseda me ty, e? Falenderoj shumë se edhe pje përgjigjit e sakta, edhe të mira, edhe të qeta. Po kështë qëtësu shumë. Bravo. Falenderimi të akon vetëm Allahot. Absolut, amen. Së diskutuve. Tatua ti posh, a ke bisedu me lajo gjëllorë, kur ke im fej për tatua, a të zinjit namazi, se unë i kom një të thonë që nuk i zinjit namazi? Kom bisedu me o gjallar për këtë pjesë, edhe është edhe një, kum kanë tregu o gjallar, të është edhe një adith ku tregon që nuk ka besimtar të papastërt. Po të e marë për parasysh, abdin, ti këtë pytje që e ke bo, të e marë për parasysh edhe shka ke posë të tu mision ateista e dërvisha e... Ta në zizhë. Da me thonë, po mëj me kuptu pa ku e ke artikulu ti këtë pytje, po nejse. Bra. A je të kuptu. Da me thonë, për i këthejmi prapë të këtë pytja, Zotin nuk e shetë trupin tanë,
veturën tonë, librën tonë, për e shep mendjen edhe zemrën tonë. Ti në zemrë e i posër, edhe pse ki... Edhe Allah e dënë robin e ti që pëndohet. Si diskutuhet. Ti, deri tash, sa për shohën e ti kërë kështë pëndu, jasë zakonisht shumë. Edhe shpëtar ka kërë, qasë me kërku folje, asë me këpëm pranu. Çka mendon për disa këngëtarë të tjerë, fërë pa dosh me ofendu askon që dhe me thonë këthejnë, po prapë se lonë muzikën, këthejnë si gjys-gjys. A ki dhe e për mesajin? I ki dhe pytje. Allah, pse edhe une e kom pas dhe me thonë këtë problem, kur je mos zu, a me bo muzikë mu, a mos me bo muzikë, Allah o thotë në Kur'an, kur të hysh në fe, hyrë tërsisht, që i bjen me i kompletë. Allah nuk e dënë laramanin. E islami, absolutikisht, nuk e prana laramanin. Absolutisht. E i të kuptu. Po, shpresoj për gjithë vlezrit edhe gjithë motrat që i falen 5 vakte, që mund me pas na i kësi loj seni që tutën, le ta kenë frikë krijusin. Se, le ta kenë frikë krijusin se përderi sa Allah e fornizon edhe një zëgë në malat, je? Qa ka neve që s'na furnizon qina në asfalt. Po edhe do me thon Muhamedi sallallahu alejhi salam ka thon për kujtone shkatrimin e knarësis. Cili është shkatrimi knarësis? Është vdekja. Ti kur lind vjen pa kur gjehesh. Po edhe kur dekësh kemi shku pa kur gjehesh. Do me thonë, kjo jetë është këtë test. Kjo është test. Sprovë. Kjo është vetë sprovë. Do me thonë, këtu shka na mesin, jënë veprat. Edhe, kur të shkojmë atje, kena mu gjiku vetëm për veprat. Kështë që unë i lusë gjithë besimtartë. Bravo, ve. Do me thonë, mu pendu sa ma shpejtë edhe mu largu pi haramit. Se haramit qënë vesh zjarë në gjenimit. Edhe shkojmë pëlqive ti ma shumë ti, naunën për dhe shumë. Elhamdulillah, po. Dukit familjen. A nështë ta ka qenë dhe shkaktore dhe nona pak fere që t'ka nëzit me u këthy në rrugën e drejt, në rrugën e hojrit. Unë me nëjë qipu. Unë me t'kallzu drejt, unë ju mullzu në burg. Edhe ju mullzu në ditën e trejt në burg. Që thënë ditë e trejt e vërtejt. Unë ju mullzu në burg. Allojmë ka ullzu në burg. Që shka ndu? Edhe nuk e kom pas aty se gjithë njëri masi kom dal pi burgit. Kur më ka po të i falë 5 vakte që i më ka rohë me nejtë në gjamije, jashtë a gjamije së për nejtë kënë tjetër, ka vetë, abdin, ka thonë, a i ke po të nejtë kënë burgë, une nuk e kënë posë kërkën atë që u falë, bilim nuk e kënë posë kërkën që i më ka thonë barëm edhe një dovë. A, po të këptoj? Sifte e kënë posë, që ishme në edhe po marë avdes, të është që ka me marë avdes po u falë. Po falna, pi ati vaktit dhe i sot, elhamdulillah, ka do shaloj, nuk e kum nalë asë i vakt, edhe i lut në allojt, asë një herë mësë më mlargu pi namazit, do më konë gjithmonë më konë me vdek me namaz. Këthemi pak edhe se i me të mbërsh, te nona, shumë për dëshë nona. Po, unë s'ka njëri që se dhe nona. Unë i duf shumë njërë që i duin edhe respektuin prend për arsui se nona është në është në shka... Gjdo sen që e kom, se une sështë që si më konë në i farë djali mirë, unë i më konë edhe djali mirë, po do me thonë, sen e tek shia që më kanë rëthu, shëshnia, do me thonë, shëshnia, e senet që i kam bo shëshnia, që ato senet më kanë shti pak, ka bëdin, ka njerë dhe mus më konë, do me thonë, djali mirë. Une për këndra zi, e kom desht në në temë, e kom desht familjen temë. Nashte nuk kom ditë që është më silë me familjen temë, me në temë, me njerës, po islami më kam su tash më konë shëmbullor. E shabu du me thonë është që tash që e kom kuptu fejn, tash do me thonë që fse nanë në teme kom dosh në gjaj letë, do me thonë njerë tash e du në 100 herë. Bravo, që fse grunë teme kom dosh 2 herë, grunë teme du 200 herë. Që fse babën teme kom dosh 3 herë, tash e du 300 herë. Do me thonë gjdo kanë që e kom desh 1 herë, mu ka rritë edhe një 100 herë, tash një jema shumë për të. Bravo, unë e kom pregatit një dhërat vugër. Nuk është nëjësën, po është më diste. Okej, për jo, kjo është për mu shumë. Për ty dhe shumë, e di që o për ty shumë. Êshtë pe ati jetë që e punë dhe. Po e dash, s'ka lidhe, këtu i kota dhe të shpet. Falim dirë shumë, Allah është shpërblit. E kom bon se më ka morë me që për ty dhe shumë. Mashallah, ti kështu ka njerë. Ka njerë. Ka njerë i bandë të gjithë dhe dhe i të bina. Jeni parë drejë që i po. Qire, unë jam si grotë. Ato një me e ka shti drejë që në shishe, po patuz banë.
A pe de që jetë i grot? Edhe pa mjekër dhe që përdo kështë i grot. Ja, ja, ka njësë më ndole o mua. Qa drejtim ju. A inshallah, inshallah. Hey, unë kam shumë surprizat mira. Kishë mishku me Black Power Marketing dhe ishme këthim pjesën e dytë. I kam dhe surpriza shumë atraktive dhe shumë të mira që besoj kanë më të pëlqy shumë. Falim dhejrë. Edhe më falim, falim, mos e nalë me marketing. Une isha pro me disa vlezër të lujtë PlayStation. Peceki këto. Hish, edhe po më thirë një vlo, po më këto ta... A jetë atin TikTok tha të ngu muzik. Subhanallah, Allah, une isha të lujtë Po, unë bile unë për më ta argumentu, unë ku fujtë pra me ty, ti e kon të lytë sani, me kamirë. Bravo, edhe qa po du me cejk është, po du me cejk është që unë nuk e kam asë një rjetë social TikTokit. Unë e kam vetëm një Instagram, piket rjetët sociale e kam një Instagram. Edhe një faqit të dubit? Se shumica pi media, unë e di që jeni munu sa ma shumë më cheat catch, pozita sa ma të qia, gjatë kosë, kur jim kon gjajlet, Po këtë okej, s'po më interesën. Po ta shumë më interesën, s'o puna për Allah dhe për fejnë. Edhe ta shumë më interesën. Ta shë du me thonë që i vetëmi rjetë social i jemi është ferofera në Instagram. Asë një tjetër nuk është i jemi. Se mundët me që i dikush në ashtë e ko kjerin si temin, e qëtë një video për para instrumental bën aty, edhe e që një muzikë, edhe njerëz menojnë aty i hinë aty ka 700 veta, 1000 veta, ku me ditë sa i hinë aty në live, menojnë që është ferro, po unë e për mi afskjaru këtë publikisht, a i nuk o ferro, ferro është vetëm me një rjetë social, edhe ferro nuk hinë live, nuk hinë mo live, ka tjera obligime, ka tjera gojle, ka tjera menime, tjera plane tjetës, unë... Youtube e ta unë në aki? Youtube e temë. Po, kanal Youtube e temë, jo, nuk kam asë Youtube, E kom pas një YouTube që kom ma erdhë kër jo mirë me senet haram Do me thune, kom pas pa atoja kom dhonë një x personit, një këngëtarit Po, bravo Po, edhe që po du me thune është që nuk kam as YouTube Jo Bravo Kishmi shku me Black Power Marketingu dhe ishmi këthy pjesën e dytë me surpriza Për me janë interesant Hajde o bu Marketing këthejme pas pak Jemi këthy prej blokët të portë marketingun bashkë me vlohën të në të ndërru, vlohën musliman, Fero. Fero, i Ramir Tarke pak më herët, në pauzë? A, po, e kom një mes këpi... Edhe po dhja sonte që i kena këta vlazni të në? Në kom një prej të bishnimin. E, një ratë rritë, që i pa dhe rota nuk të qëj. Bënja pak shtu. A kështu? Falimdhje shumë. Kjo është mes këpi Saudis. Falimdhje shumë, a? Respekt, A, po të pëlqenë, Ira? Qërë e unë apet pa dhe rotë nuk qëj, u mëllimet shumë, se e kam një Koran special me ka dhonë hujë sa do la bajromi, po për du më të adhuru sonde. Falim dhe e të allohë të shpërblef. Ti shi bindur që i pasha zutin, kur kujna nuk ja këmë dhuru të diri sot, e kam që një vjetë. Allohë të shpërblef, a e ke letë zunë? Po, pa problem, bële, a hime a jetë a që shpërdo? Allohë të shpërblef. Kamen edhe të gje. Hej, a këthejmi pak të, kur jemi të kuruni, Shumë njerës që këthejmë femin e dolin a upin fetfonive A ti, a përna e fetfo sonte, a fetfo si pas ferës du të me dhonë vetëm hoxëllort edhe djetort Ne nuk jemi kompetent për me dhonë fetfo Ne si praktikant të fejës islame, për neve është dobishme me thirë në islam Për me dhonë fetfo janë hoxëllort të ditur edhe djetort Absolutisht, vetëm ata e meritojnë në ose dinë o burë, jo që Ne nuk e kemi atë kompetencë Nuk e kemi atë kompetencë Ajo është vërtetim në emër të Allahut Më falë veç pak se du të me dollë A guzaj e jo? O është të më pritë dikush më saver Më të avonë sërpiz, a zbon Më së prejk dhe lo A janë njëse me kamerat më shëta Po jo, kamerat më shëta më misë Vëllën, veç pak dhe ose kë Kë përmenen që këmë veç pëse më shtirë mu munit Më në shtirë se ti dhe Më më safro, hej, më Mose e një vitin, vëllet. Jo, tisë më së nga zohë, hecë më më së në prek. Jo, bre, hej, më bëj. Se ferë. Hej. Së në përën, Allah. Bërën e jo. Vëllet krasni që jo, së në të gao. Përde? Po di që me thonë të. He? A? Nuk bërën. E është një dalë forë, për kërë. Për mu nuk bërën. Për mu nuk bërën. Për mu nuk bërën. Se aje dhe shkon. Për mu nuk bërën. Ma vëmë përdo Lejet e flamurat ato Ha? Lejet e flamurat
Te flamurat, do, s'kim shka me bo. A këthejmi te, te surprizat se më na kalzu sa unë të drejt. E di që i krejt ho gjëllorti dëm, pa kina njo që dhe më thonë. E, për që tënë që dole t'i shtu, e thot të flamurat, për që tënë eve na vynë ligje Allah, thë. Për që tënë na vynë ligje Allah. Që mësë me posë flamura? Inshallah, dënë Allah, e vedisohën këtë këj popull. Që mësë me posë flamura? Edhe jena numër i madh i muslimanve. Bravo. Numër shumë i madh, muna me thonë ma shumë se 90%. Inshallah, dënë Allah edhe vedisohën të gjithë. Bravo. Në thuj, cilën e ki pak ma manqef, se këto gjallart janë të mirë edhe janë djetarë edhe janë meqëm, janë të gjurë? Këto gjallart janë shumë të mirë. Absolutisht. Këna një që e veçan aki? Paj, që shtojnë edhe shqiptarët, mi dasim i vra. Mi dasim i vra? Po, kam shumë o gjallart. Kam shumë o gjallart. Mi anis me emra, du të mjani. Edhe këtë kam bështet, ha? Edhe, shumë e kam një prit lojnë që ti e këthy. Elhamdulillah, Allah ish përblev gjithë. Edhe çdo besimtar, edhe çdo gjallar, çdo edhe dietar që më kanë mbështetë edhe këtë gjithë pa pa dallim gjithë i përshëndes. Edhe Allah i shpërbleft. Amen. Edhe po du me thonë që muna mi anis mi përmen, po muna me arruna i një. E ta na jelë dhe unë, shumë mirë. Po jo, jo, o jelë nona unë e ta na. Që se ko përmen. A jetë të kuptu. Kështu që së fëdum janë njës me përmen, kom shumë hoxalor që i kom për qefi për zemë. Ane, atë janë njësion e sonte e kem një video ekskluzive prej huqës të në të ndërum, huqës Sadullah Bajrami. Po. Shë e përpuzu me, me ndëgju e ko një mesaj vedisu i sensibilizus për gjithë muslimanët. Okej. Por në veçanti e ko dhe për rininjen që nështa ti kemë qenë se bepe dhe me ndjek rrugën tonë. Inshallah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Fillimisht falenderojm Allahun azza wa jall, salavat qojm mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, i cili na mëson që të jemi mirënjohës ndaj çdo kujt. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, ai i cili nuk din ti falenderon njerëzit nuk din të falemdron dhe Zotin e ti. Pra ne fillimisht i urojm nisje të mirë dhe falemderojm vullahun ton moderatorin Sadri Imerin duke lutë Allahun Azza wa Jall që kjo nisje të jetë e hajrit dhe misionet në vijim të jetë për mirësin e mbarë shqiptarëve, gjithashtu edhe i përshëndesmi misafirët e ndershëm që i ka sonte, e në veçanti vullahun ton Feron, i cili ndajti kohë, ndajti disa çaste që të jetë misafiri juaj dhe jonim, dhe i urojmë për këtë vendim që Allahu Azza wa Jall zgjeroi gjoksin e tij. Amin. Dhe publikisht murguzimin që të shpalos një vendim të rëndësishëm në jetën e njeriut. Kusë pari, ne mendojmë se do të knaq dhe ka knaq Zotin e vetë. Edhepse Allahu Azza wa Jall nuk është i nevojshëm për ne. Ne jemi të nevojshëm për Zotin tonë. Me gjitha ta, dashuria Allahut e madhe ndaj robëve të vetë. Mëshira e madhe ndaj krijesave të ti e bën që të gëzohet Allahu me pendimin e robit të ti, më te e për sesa gëzohet një i humbur kur i gjen elementet e jetës e ti. I drejtojmë Allahut Feros që Allahu Azza wa Jall, inshallah, të ban pjesëmarrës në këtë hadith të madh të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, janë disa njerëz çelësa e së mirës, mbyllësa e së keqes. E pastaj vazhdon hadithi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Që këtë luqje nuk jam ka ta baj unë,
po ta ban Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I lumt ati që në dorën e ti apo bëhet shkak që ti hap dirt e mirësis e së mirës dhe mjeri ai i cili është apo hap dirt e së keqës. Shpresojmë të jeshe nga ta që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam u lut që lumturia Allahu të zbrese mbi ty që o bore shkak ti hapsh dirt e rinis dhe të bëhesh model se si duhet besimtari të jeton në këtë jetë. Lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu të ban nga ata. Amin. Të cilët i përshkruti Allahu dhe i përgësoj na jetët në surat u Fussilet ku thot Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Dhe ata të cilët e pohuan se Allahun e kanë Zot të tyre dhe nuk mjaftuan me pohim, mirë po morën rrugën e udhëzimit thumma istaqamu, pastaj udhëzuan rrugën e tij. Ja këto përgëzimet Allahut na jetë që vjojnë. Thotë Allahu Azza wa Jall të tenezzelu alejhimul melaike. Të rigje, ke pas shok të ndrysh, ke pas miq të ndrysh, Allahu të përgëzon dhe të thotë, nga sot, do të kish një loj qeter nga miq të cilët vërtet me sinin ta nuk i shef. Mi po ato janë për rëthtej. Kush janë këta miq? Thot Allahu Azza wa Jall me lekët e njëjt nga që eli zbresi për rëthtyre dhe gjdoher që dikush i frigëson, i frigëson që do të humbe fama, i frigëson që do të humbe furnizimi, risku. Thot Allahu Azza wa Jall, Allahu dërgon melek të cilët i thuan atin ella të khafu wala të hzenu, mos u friksonu, mos u piklonu, nga se ju jeni përqendru për një qëllim të lartë. Qëllimi juaj është wa ebëshiru bil gjenneti leti kuntum të adun. Përgëzimet e juaja apo përgëzimet për ju janë me gjennetet e larta që Allahu ju ka premtu. Nahnu eulia u kun fil hajati dunja o fil akhira. Ne do t'jemi miq të juaj në këtë jetë dhe në akhiret. A ka miq më dashamir? A ka miq më të fuqish? A ka miq më të mirë, më të gëzueshë se sa e njëjt me lekët krijesat e përzgjedhur? Lusë Allahun Azza wa Jall të ishe nga to, nga ti dhe nga ne të gjithë. Allahu ka kërku vetëm një kërkes. Kërkesa jonë ashtë të përqëndërëmu në fejnë Allahut Azza wa Jall. Pra atë erë një sahabit të Muhammedi sallallahu alaihi sallam, i quajtur Sufjan ibn Abdullah Thaqafi, dhe i tha ja Rasulullah, o i dërguari Allahu, më jep një testament, më mëso një fjalë që të kapem në ta dhe mos të kem nevoj të apris asken pas asaj që të të mësosh ti. Tha Muhammedi sallallahu alaihi sallam, ati ju drejtu dhe na u drejtu të gjithë neve. Tha kul amantu billah thumma istaqim. Deklaroje besimin tan, kërenohu me besimin tan, e pastaj përqendrohu në fenë Allah. Nga ne kërkohet të përqendrohu, nga ne kërkohet që ti përmbahemi,
asaj që Allahu Azza wa Jell e don dhe kërkon nga ne. E Allahu premton, çka premton për ne? Allahu premton ndryshim të jetës tonë. Allahu premton brengët, problemet që i keni bartën dhe i bartëni në gjokstet e juaja, Allahu do t'ja largon. Ka shpremtimi Allahut, nuk ka shpremtimi hoxhës. Allahu premton jetë të lumtur, të gëzueshme, të qetë. Allahu premton furnizim. Dëgjoni këtë ajet që Allahu thot në Kur'an i Kerim. Thot Allahu në Kur'an i Kerim, "Walau istaqamu 'ala at-tariqati la'asqaynahum ma'an ghadaqa." Ah, sikur ta din robët e mi. Ah, sikur të udhëzohen robët e mi. Ah, sikur të përqendrohen rrugën time, çka ja rab? Do të zbres nga që eli shi me bollëk. Zbritje e shiut as simbol i zbritje së bereqetit, i begatis, i mirësis, thot Abdullah ibn Abbasi, ku përmendet shiu në Kur'an, ku përmendet shiu në Kur'an, nën kupton furnizimin Allahut, nën kupton begatit Allahut, nën kupton mirësit Allahut. Pra, ne gjithashtu të përgëzojmë dhe i përgëzojmë të gjitha ta që e ndjekin modelin tanë, i përgëzojmë me begati, me bollëk, me mirësi, me qetësi, e mbi gjithë këtë me kënaqësinë e Zotit tuaj. Zoti i cili ju tharret në pendim, Zoti i cili dëshiron që të laje gabimet, që t'ju pastrojnë nga gabimet e juaja. Zoti i cili premton se gabimet e juaja do t'i shëndron në mirësi, në begati. Zoti juaj i cili pranon pendimin, ju tharret. Ai që ju krijoi, ju tharret. Ai që ju furnizon, ju tharret. Ai i cili ju mbeqqir, ai i cili kujdeset për ju, ju tharret. Ai i cili pregatiti dhe stolisi xhenetin e tij me duart e tij. Ju lumt juve që keni marrë këtë qëndrim. Dhe lusë Allahun Azzawajal të jeni model i rinis, se si duhet na jetën të jetojmë këtë botë. Dhe ti tregoni atyre se si ka qenë jeta ju e juaj në të kaluarën, nga se s'ka mundësi asë një njëri të shijon lumturi në jetën e ti nëse i dhëron Zotin e ti. Për këtë arsye, tregoni dhe atyre sa më shpejt që ti bashkangjiten këti karavoni. E lusë Allahun Azzawajal që ti të jesh shkak që të furnizoje Allahu Azzawajal me sevapët e tyre pa ja mangësu atyre. Amin. Allahu Azzawajal në takoft në këtë dunjo, në mexhlise, në neje, në takime të hajrit, të dobishëm. Dhe Allahu Azzawajal e lusëmi që në të në ta konë në gjennetet e ti, me pejgamberët e ti. Amen. Me njerëz e mirë, me dëshmorët, me njerëz e përzgjedhur, dhe lusim Allahun Azzawajal që Allahu të në forcon në fejnë e ti. Amen. Lusim Allahun Azzawajal që Allahu të në dëshurën të mirën dhe të në urejnë të keqen. Jullonën kujdesin Allahut. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Aleikum salam. Allah, është ta është surprizë e mirë për ty. Kjo ke surprizë shumë e veçantë për mua. Alhamdulillah, Allah është përbleft hoxhën. Amin, edhe na e falenderojmë edhe përshëndesim hoxhën Sadullah Bajram, sidomos për fjalët që tha për ty. Edhe du mi tregu hoxhës që e kam parasysh, e kam parasysh. Domethënë këtë çka do të tha hoxha pik për pik, presje për presje, fjalë për fjalë, rresht për rresht, shkruajmë për shkruajmë. Komo kon shembull për rinin. Amin, bravo. Edhe na e falenderojmë edhe nga kjo studio i qëri selam. Për dejsa, ju më konë shembul i mirë për të keqen. Qka ka mëne që zbona shembul i mirë për të mirë? Qo është, po, absolutisht. Përëndysh që huj sa të la, Bajrami është një ndër hoxhëllorët. Një ndër hoxhëllorët më të preferum. Më të preferum, është e vërtit. Edhe nga unë a jeme. Një ndër ta. Një ndër ta.
Fero, po kështu domthon prej këtyre kolegëve që ke pas, a ke mona e përkroje kur me treku drejt kom pas dikon mëna me dhe më shumë se 200.000 mesazha. Dikon më shumë se 500.000 shikime. E vërtet. Në Instagram. Edhe është interesant se mi u tregu njerëzve asë në kohën e gjajletit si kom pas këtu. A jetë një të kuptu. Edhe unë e kom dosht tjesht, do me thonë, asë njëri nuk mundet me parashiku të ardhme, për posa lovë. Zizkutuat. Do me thonë, unë e kore kom postu postimin që ju kom tregu njerëzve se në përmjet Instagram. Muzika është haran, edhe që jëmë këthyn fe, elhamdulillah, nuk e kom pritat. Unë e kom prit që kom e pas një reagim të madhë, po jo me dalë që shkishin dalë nga për rrugë, të i vetë që shi vetë, në konë kime votu, të i vetë, fero e kalon muzikën. A i të votu. Po du me thonë, elhamdulillah. Ku kime shku në deti si vetë, fero e kishlon muzikën. Supana, Allah. Edhe, që po du me thonë është, u konë dishka shumë ka pas shikushmëri, po për kundra zi këto që më pyte ti për kolegta më kanë shkru, koleg nuk më kanë shkru, po o të kam përkash të me ja usëgjeroj kolegve që se unë ju më konë këpucat tyne, ata ta që ju më konë këpucat mija që unë ju më konë, edhe po du me thonë që kur ma i lumë tër njetë nuk ju më konë se tash, edhe i sëgjeroj kejtë me mësu, me studiu, me ledzu. Më së diskutuat, i krafat, ledzu. Po, se valojnë, pasha alojnë e madhë, ajo rrugë që unë një mkonë edhe ajo rrugë që ata jënë, valojnë është shumë gabim. Êshtë e umbur? Pasha alojnë është humnerë. Po, a të ka shku me një dhe ma unë a ke morë propozim prej lozënim të musliman që unë e kom po që ti të përkrojnë shumë dhe kada që shkojnë i kima zveti. Po, të duin. Elhamdulillah. A ke morë nëjë për shumë nëjë sugjerim për shumë pëse ju me pos nëjë ilahit ashtë prej ferës? Po, të e pos në Adem Ramadanin, do me thonë, ma të fortin për ilahi, unë kur të ngëj Adem Ramadanin, nuk mona me menu me bo ilahi, se lehe mona i se, a jë të kuptu. Po, s'ko lidhe. Edhe, elhamdulillah, shqyra Allahot që e kena, edhe Allah është përblevë se këmë po edhe një postim tina, se arrova me cekë, se i për cekë, a hoqë Allah të i cekë, edhe besimtarë. Pse ju në 7 vjena, në jofirët prej Adem Ramadanit, me po bashkë në ilahi, pse ju? I kisha thonë me gjithë qef, në ashtë e kom qef me bu një foto me ta, me pas një foto në arkiv të, me ta, po nuk menoj me bu ilahi. Islami është shembl... E ko një që e praktisi në unë në ko shumë bërë. Islami është shembl për njërzimin. Ai që e praktikon, ai që e letëzën edhe mësën, ti mund është mi po musliman, mund është mi po voli shumicën, se jo si do që të vinë të në mesjanë, e thonë që jenë musliman, po e kanë këtë bindë tjera, po du me thonë musliman të devatëshëm, ti mund është mi po sa jenë sinqertë, sa jenë dashëm, sa jenë të mirë, sa jenë të kulturushëm, sa jenë të mirë me njerëz, sa jenë të mirë me familje, jenë shembl për gjithë shka. E këta e javë kam su Allahu, javë kam su Allahu me Kur'an. Kështë që du me thonë që... Edhe njoj kina hazër mu zu, besoj publiku e dënë. Edhe njoj e kemë shumë hazër me uzu në finë islame. Edhe e dënë ma shumë se finë e vetë. Aj nuk është finë islame, nuk është musliman, po e dënë shumë. Atë ka, nështë ta ke posë ras me po, priftin atë Nikola Gjufa. Aj në dënë neve shumë. Me të regu drejtë së pas në në Gjufa. Aj ka thonë musliman të janë matë mi senat, aj folin 5 vokët e nga shkojna veç kur në damë tekët në kishë. Allah e ullëzoftë. Amen i shola, besoj që god e kim, që atë ullë e jim. Po a i te Samir është me hoxalor, miru pak me... Me këta tjerë. Ja, i na morë edhe me këta tjerë. A mu une, po ta japë si me ndim të amin, miru ma shumë pak me... Shëllirë të kim shuk. Me? Shëllirë të kim shuk. I ngucë mi ka në edhe ata. Te hoxalor të ne shqyra lojë që i kemë hoxalor të. Së diskutu. Po te mos këshirë mu marë fartë mi provoku hoxalor të, këshirë pak miru se... Jeshta hoxalor. Këta tjerë që ka bojnë, po ki shumë material të të kumë kalëzu të online. Edhe kam pore, ko gjë? Të kumë kalëzu të... Më shifin ka pak në për... Po, a dipse dule të kulli? Qe, për shembol, erda i vlavi shkupit më dha orën hublot. Shako me bënë, ta është ta mera vloj dashur. E ta është,
muna me sas dal. Ti mu kon i mirë edhe i devot çup çush ma jap mu. Po, po jo më vllai dashur se kjo është një dhuratë e mirë që ma buni, po do më thon. Po do më thon, Ti më buni i drejtë çush ma jap mu. Riskun Alloj kur ta jep furnizimin, kur ta jep body hall. Diskutohet po. Edhe mos u kapni për hoxhallar, jo kerr, jo asi, jo kësi, se edhe hoxhallar, edhe besimtarët kanë qef me pas ki rreth mira. Çish, po diskutohet për apo? Mos banaj gjë teknika ka ec. Ket na kena qef me pas ki rreth mira, ni shtëpi të mirë, ni grua të mirë, ni evlat hajrit, e jetë kuptu. Hey, çka uj për na knaç ka sonte se është i ftoft, deshta me falendëruar një sponsor që na ka pruni. Mi maqin që aty që peftaf ke ujnë është Eba Online, që e mëni me gjithë online në Instagram edhe me porosi që si aparata, për që t'ki ujnë me okull. A ndjek me edhe një ekskluzivitet e kem sonte? Enkas për t'yje. Pa tjetër. Thoj kolegë, kështu kanë dollë me statuse, po kështu me video ju, sonte e kem njën. Një ish kolegë. Për tham ish kolegë, se laj ka kënu u burë. Nështë takë, po së rastë me dëgju TNT, grupi TNT. Po. Ferkishola. Po, Ferkishola. Mesazhi Ferkisholës për Ferën. Përshëndetje zotri Sadri, juve dhe stafin e juaj. Përshëndes. Pastaj përshëndes të gjithë shikuesit, të cilët na ndjekin tani. Dhe musafir që e keni në studio. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Aleikum salam. Isha sot shumë i nxënur, por prapë se prapë premtova një lajmërim të shkurt. Besoj që nuk më merrni shumë për të madhe që u vonova pak. Deshta vetëm që them që më vjen keq që sot s'jam aty së bashku me juve, se keni një dy musafir të cilët shumë i respektoj, edhe Sheikh Sadullahin, por njëkosisht edhe vllahun ton Ferën. Selam aleikum. Për cilin u gëzova shumë me lajmin që u kthy aty ku dhe ka qenë. Dhe besoj që shumë shpejt do takohemi dhe do i tregojmë njëri tjetrin për shtypjet tona ndaj jetës në cilën kemi qenë edhe ndaj jetës që soj ku jemi. Ami, Allah ju nderoft, Allah ju shpërblyft. Amin. Shumë selame të gjithve, edhe besoj që kaloni sonte në çaste shumë të mira së bashku. Përshëndetje. Allah ju shpërblyft. Çe ke të përkrotë të bështet burr? Alhamdulillah. Ke të po duhet? Alhamdulillah. Tha edhe më herë ti që thave më shumë tash po mduhet sa kur e bën muzikë. Po. Kështu njerëzit me javë tregu këto njerëzve. Para se me ndodhë që kjo, nuk kishin me besu që ka më orë që kjo ditë që shtë. Shtë që kur ti e beson Allah, e beson fejën e dur, fejën islamë, valoj be Allah i të ngritë, pasha Allah. Zësë këtu, da e ko fuqimat. Edhe, du me thonë, që po du me thonë është që se këta do me thonë jem të e përdojrë pak si shperë. E qëto apë ditë qyshe pas ke hek? E ke posa një shperë? E kom hek ta. Po apë ditë qyshe? E kom zaventume do me thonë. Ja, do me thonë, tha me thonë shumë. Do me thonë. Po, a? Po, do me thonë. Do me thonë. Edhe të furnizon ka ty se pretë. Ka ty s'ta mërë menja heqë. Ka ty s'ta mërë menja heqë. Edhe je i lumë tër, je rahat. Pasha Allah, ka njerë edhe kur jem nashte të menu në erë, në i. Se edhe na njerëzim, edhe na besimtar. Po, që shqo, s'diskutur. Ki ha mendje? Po, ki ha mendje, po ki na i brengë, na i sen, pasha Allah në malë, kure menej Allah në menej në bjerë. Që kam prit një me lojmin të shpija, Fera? Boba, noma. Lojmin të shpija, me tregu drejt, ata nuk mu kam përzi fort edhe kone gjajletit, po tash edhe heqë ma heqë. Elhamdulillah, e kam prit shumë mirë, edhe nëna jem, baba jem, gruja jem, ketë familja, akrabati që është të një të shqiptarë. Po, akrabati. Jënë shumë të lumë tërë me mu, se unë jëmë konë shumë i devjumë. Jëmë konë qëtë shumë... Kamo po mje mirë që i pe pranëm, burë, me do publikisht nuk valet me pranëm. Po, unë i kom posë gjunaet publike. Kështu që tash nuk e, se do me thonë... Po, ju si ke posë më shefta që si këna ditë. Po, se mi pas posë më shefta nuk kisha orë dhe mi tregu.
se nuk, e, nuk, nuk na lejon neve feja mi tregu gjunat e mshefta. Po, qa po du me thonë është që unë i kom pas gjunat publike, për deri sa i kom pas gjunat publike, vi edhe i tregoj, unë nuk kom pas ko me nejt as me një familjar. Se jem kon të umir me senet kota. Do me thonë, unë realisht kom jetu në vdekje. Realisht, me këshyru shtu holësisht, unë e kom jetu një jetë që ajo është vetëm vdekje. Një me këj përmene vdekje në ferë, pas në haru më të vetë. Se... Edhe shumë njerës ditë sotit, jetojnë si kur nuk kanë me dek. Po, shumica, vada. Shumica jetojnë. Po, mirë është... Mirë është me përkujtu vdekjen, kanë. Me përkujtu vdekjen, se nuk i pështojmë asë njën i vdekjen. Së diskutuat, ajë që i kalinjë dhe kom e vdekjë, do të gjohë që i kalinjë. Kër jemi të i vdekja, nëse s'ga bëj e ke përmend, dikur ma herë që e ke pos një rast që e ke po vdekjen me sy. Se na do me thonë, disa njerës është këta shumë i vetë në zare lutë një zutit. Do me thonë, si që ka lëzohë edhe ma herë, thia jem nuk ma lejën mu gjunat e mshefta që unë i kam mi shfalos. Ma herët nështë e kisha mujt, në kone gjajletit, nëse isha kon këto parate, nështë e kisha mujt edhe me shkretu, me tregu në isen. Po nuk ma lejën, si do qoftë, elhamdulillah, shqyqër, Allah më ka pështu, edhe shqyqër, jëm gjallë, e lësë Allah më gjithmonë më majt me namaz, e lësë Allah gjithmonë më pas për kujdesin. Pas për kujdesin, daj me e që onë gjithmonë më koni që ndrushën fej, edhe falenderoj Allahun që nuk kom vdek që ashtu. Se të kisha vdek që ashtu, ku kom pas me shku. Ku kom pas me shku. Me lexu, me mësu, edhe me studiu. Mas vetë. Mas vetë për neve. Mas vetë. Hej, surprizat nuk kam fund. A ndik me dhe një surprizë sonë të... Ka fet është huq. Ti nga të kalëse t'i shka. Po ti kam i apëshet asë panale me bovë, do? Apëshet, do me thonë, kur të këthej është fej, do me thonë edhe për një njërit si Sadria merë shumë sërpriza. A në fakt, mësë më paskon në fej, mësë më paskon në fej, veç kam i apëshet të kështë posë për mi. A e ndjekmi? E ndjekmi. Hadi, me neve sonë të është huq Fatmir Latifaj, që është një ndër hoxhëllorët që është mojë edhe une shumë. Fatmir Latifa. E ndjek mi, regjia. Bismillahirrahmanirrahim. Vlazër dhe motra, me lejonit ju përshëndes të gjithve, me assalamu alaikum. Aleikum salam. Në përmjet këti inqizimi, me emrin Allahut, dëshirojt ju përshëndes të gjithë njerëzit dashamir, të kumbit ton, njerëzve pa dalem, etnie madje dhe besimi. Me përshëndetjen e bukur islame, assalamu alaikum. Aleikum salam. Oh, që edhe mshira Allahut qoftë mbi ju. Amin. Gjithsesi edhe juve, i nderuar i Sadri Imeri, në emisionin tuaj dhe emisionin e gjithë shqiptarve, që jep qasje çdo kujt, na pëlqeu, s'na pëlqeu, e pranum apo e refuzum, e në mesin e gjitha të njerëzve, edhe në potafatin, ti jam dy herë në misionin tuaj. E lësë Allahun për sukseset e të gjithë neve, duke i kontribu qështës tonë komptare, fetare, për të ngrit vetëdijsimin e njerëzve tanë edhe rinis tanë. Në përmjet këti video inqizimi, dhe shërë të përshëndes musafirin tuaj, i cili këthimi ti praktik në islam, sepse edhe më herët ka qenë në islam, por jeta e ti nuk ka qenë e islam. Por ta shëtutje, ky vloj ndëruar Fero, ka dorës Allah Azogel e ka udhëzu në praktikimin e islamit. Jam i bindur me emrin Allahut se gjdo këthem, i gjdo kujt, padalem gjinie, padalem etnie, Zotë i Dhulgjeral i pranën të gjithë, sepse është i mëshërshëm. Ma dje, thët Allahu Dhul Gjelal me Kur'an, thuaj ti Muhammed rëbëve të mi, ata të cilët nuk kanë lënë të zezë pa bonë fëtyrë tuke, e që i ka thirë Allahu. Ma dje, thët, u anibu ila rabbikum u eslimu lehu, këthen një ati dhe dërzojnë plëtsisht ati. Ma dje, thët, mos i humbë një shprejsat për rahmetit ti, sepse aji i falë të gjitha. E lusë Allahu Nazogjel që i këtë vëllat të stabilizaj, të forcaj,
ja lehtësoj këti edhe të gjithë njerëzve pa dalem. Allahu është i mëshirshëm për të gjithë. Allahu i don njerëzit edhe kur ata gabojnë, edhe kur ata teprojnë, edhe kur ata largojnë për rrugës ti. Allahu derën askujt nuk ja mbyll. Prandaj unë e lutë Allahun azza wa xal që ky vllai jun të bëjë shkas që edhe të tjerë të motivohen për të kthyer në rrugën e Zotit, për ta pranuar të vërtetën, realitetin. Gjithë kemi nevojë që të jemi stabël. Të gjithë kemi nevojë për rahmetin e Tij. Të gjithë kemi nevojë për njëri tjetrin. Sepse askëndin nuk e identifikon fatkeqësia e Tij, sprova e Tij. Por Allahu Azza wa Jall njerëzit i ka dalluar me gjëra të ndryshme. Në mesin e tyre janë edhe me sprova, edhe me fatkeqësi. E mirësia më e madhe në këtë jetë është besimi jonë ndaj Tij. Me trushmeria jonë e pastër, me ramit lirë, dashuri e sinqert për hirtë Allahu Azza wa Jall. Përshëndetje të gjithëve. Allahu ju rujt, qofshi faqeqbar, e deri në takimet e ardhshme, ju lënë amanetin e Allahut Dhul Gjelal, i cili kujdeset njërën më të mirë të mëshme për ne, ati kofshi më falë. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleikum salam. Allah e shpërblyer të Hoxhën Fatmir. Amin. Kena pas rastin edhe me fol bashkë me Hoxhën Fatmir. Po, kena fol pak. Po. Alhamdulillah. Mirë është kur nishë kësi fjallë, dhe më dhëmë prej njerëzve që janë, përveç që janë devotshëm edhe në një farëfurme janë dietarë. Po, kjo është, e kjo është kur dënë me të ngritë Allahu. Kjo është kur dënë me të ngritë Allahu. Se une për hirtë Allahu e lash muziken, për hirtë Allahu e lash TikTokin, për hirtë Allahu e lash Big Brother, për hirtë Allahu e lash fitimet jo legale edhe fitimet harame. Dhe me thonë, për hirë të Allah, po Allah ma ka, dhe me thonë, ma ka zavencu me shumë, gjëra shumë, ma të mira, edhe të njëtën ko, para me në, ketë këta hoxhallar të dietar që i të milshuti mu, Allah ishë përbleft, unë edhe në kone gjajletit i kom përcjell një tube, edhe e kom pas gjithë një breng në zemër tem që, kur ti takoj, kanë më paragjiku pak edhe qysh dogna edhe qapëmbohë, piskandole, fëmija, të ma ershme në kone gjajletit. Edhe me orë të kjo ditë, ku këta folin në këtë mënyrë për mu, elhamdulillah, Allah është kur do me të gritë lartë. Po e vërtit. Ja, ku gjo, kira dhe tjerë. A da halaja? Elhamdulillah, po ati me surpriza full, kokëshe. A da, unë e di që e ki edhe njënën që e që ma shumë edhe si huë që këto. Po thash mos përna e përmenti. Ki plat për i ki da shkupi që i qmonë edhe i dëshëm. O gjëllor. Omer Bajrami? Po. Omeri. Po. Edhe Omerin e ka që një mesaj. Alhamdulillah. A ngujme mesajin e huqës të ndërru më Omer Bajrami? Po, me gjithë qefë dhe knashti. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja dhe mëshira Allahut qoftë mbi ju. Nuk ka dyshim se besimtarët janë vëllezër, ashtu siç tha Allahu në Kur'an, innamal mu'minuna ikhwa. Vërtet besimtarët, vërtet muslimanët janë vëllezër. Çka do të thotë janë vëllezër? Do të thotë që gëzohen me gëzimin e njëri tjetrit, pikëllohen me pikëllimin e njëri tjetrit, e ndjejnë dhimbjen e njëri tjetrit. E sigurisht që ne kur shohim të mirat e këtij populli, kur shohim përparimin, kur shohim udhëzimin, kur shohim mbarësinë e njerëzve tan, sigurisht që të gjithë së bashku gëzohemi dhe njëkohësisht kur e shohim degenerimin, kur e shohim shfrenimin, kur e shohim lajthitjen e shumë të rinjve dhe të rejave, sigurisht që edhe ne piklohemi si shpiklohen zemrat e shumë besimtarve. E në këto dit kemi dëgjuar dhe kemi par lajmin për vëllahun ton i cili ka qenë këngëtar, ka qenë në një drejtim dhe në një jetë e cila nuk është jeta e cila i takon njeriu dhe i takon besimtarit. Nuk është jeta të cilën në mëson Allahu, nuk është jeta në të cilën në udhëzon Kur'ani, mirë po me rahmetin Allahut dhe me dëshiren e Allahut. Vëllau jon, Fero, i është këthyer Allahut, i është këthyer Islamit, i është këthyer
udhëzimit i është kthyer natyrshmërisë së pastër njerëzore, e ne i themi elhamdulillah. Dhe ky lajm na ka gëzuar neve dhe i ka gëzuar shumicën e besimtarve, andaj vllau jon, nëse pas këtij hapi të madh, të rëndësishëm për jetën e ti, nëse ndoshta ka humbur disa fansa, duhet ta ketë parasysh që ka fituar shumë vëllezër edhe shumë motra muslimane, të cilët gëzohen me udhëzimin e njëri tjetrit, të cilët gëzohen me përmirësimin dhe pendimin e njëri tjetrit, kur e shohim dikand i cili i kthehet rrugës së Allahut Azza wa Xal. Andaj ne nëpërmjet këtij ekrani i dërgojmë selam vëllahut ton, e përshëndesim dhe i themi Allahu të ruaj dhe Amin. Allahu të forcoft në këtë din, nga se rruga është e gjatë. Njeriu pendohet, njeriu udhëzohet, njeriu ndryshohet, mirë po shejtanët e gjinëve edhe shejtanët e njerëzve do të mundohen në maksimum që ta rikthejnë atë edhe njëherë aty ku ka qenë, që ta devijojnë atë edhe njëherë, dhe pastaj do të ketë çështje të ndryshme, se ma nuk është ndoshta ajo fama, ma nuk është ndoshta ajo pasuria, ma ndoshta nuk është ai ambienti i shfrenimit i cili ka qenë më herët, dhe ndoshta njeriu lëkundet. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bante një dua shumë dhe na mësoj edhe neve që ta bëjmë këtë dua, edhe vllau jon duhet ta bën këtë dua dhe të thot Allahumma ya muqallib al qulub, o rrotullues i zemrave, forcoje zemrën time në dinin tënd, forcoje zemrën time në fenë tënde, nga se rruga është e gjatë. Elhamdulillah për udhëzimin, elhamdulillah për pendimin, elhamdulillah për ndryshimin, mirë po ajo e cila kërkohet pasaj është qëndrueshmëria stabil në fejnë Allahut Azza wa Xhel deri në fund, deri në vdekje insha Allah. Ndërsa ky rast është mirë që tjetë mesazh edhe tjetë mësim edhe për të tjerët, sa këngëtar dhe sa këngëtare të cilat janë në këtë drejtim, mund të marrin këtë mësim dhe këtë mesazh nga vllau jon dhe të shohin që mundësia për ndryshim është, mundësia për përmirësim është, mundësia për pendim është, kurdo, në çfarë do kohë, në çfarë do moshe, në çfarë do thellimi në mëkat edhe në devijim, është mundësia që njeriu t'i kthehet dhe të pendohet tek Allahu Azza wa Xal. Le të jetë një mësim për gjithë ata këngëtar të tjerë, të cilët ndoshta vrapojnë pas pasurisë, e pas famës, e pas fansave, e pas arsyeve dhe qëllimeve të ndryshme të dunjas, le të jetë një mësim që është mundësia dhe është koha që t'i kthehen Allahut Azza wa Xal, e ai i cili i kthehet Allahut, Allahu nuk e humb asnjëherë. Allahu do t'ia rikthen dhe do t'ia shumëfishon të mirat edhe në dunja edhe në ahiret. Për ndryshe njeriu sado që të ketë të mira në dunja, nuk do të arrin kënaqësin, nuk do të arrin lumturin, nuk do të arrin rehatin e zemrës, për vetë se në fejnë Allahut Azza wa Xal. E rasti vllau ton është vetëm se një dëshmi për të gjithë të tjerët që t'i kthehen Allahut Azza wa Xal, ndryshohen, përmirsohen dhe të pendohen. Ne lusim Allahun që vllaun ton Allahu në Islam ta forcon, të gjithë ata të tjerët të cilët janë në rrugë të devijuar dhe të humbur, Allahu në Islam ti udhëzon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah është përbleft, o xhen. Allah është përbleft. Omer. Është një ndër preferuar të mi. Allah është përbleft. Ëmbëlsira përfund. E lash, për të lash fund. Është një ndër preferuar, Allah është përbleft. Edhe është një nga xhallorët që të ka përkrah prej porve. Një di. Po. Allah është përbleft. Amin, edhe i qem selam prej kësaj studios. Kishmi shku me blog 2 të marketingu të ferë dhe shmi këthy në pjesën e fundit me një mesaj për i rinjën prej teje. Ok. Marketing këthemi pas pak. Jemi këthy prej blog në të 2 të marketingu bashkë me Ferën. Ferën, falimderit shumë bërë njerë që ndojtje kuën. Sonte më ndon intervistën e parë ekskluzive. Faleminderit shumë. Besoj që presi e kthyn fi. Besoj që
është edhe pare, e para edhe e fundit. Faleminderit shumë. Po në rast se se po duam të cek edhe këtë se ndon se unë e bëj në intervistë në të ardhmen. Inshallah don Allah mas pari më furnizuo edhe me dije mu që më mujt me bë davet sa më shumë te rinia. Inshallah don Allah më furnizon me dije mu. Amen. Edhe në rast se unë Nina që ko marr dijet mjaftueshme, mund na më bëj edhe në intervistë, po për ndryshe ju thëmë edhe media, që ketë media të më kanë thirë, ju fëtoj, mos më më thirë. Do me thonë, në intervista e parë dhe fundit dhe të sadri, Allah së leftë, po mbi shum, gjitha, inshallah ti muë, këtë mirë, më këthen, më këthen të këthin fejëdhej, të i falë pezonë, ja më falë falë, unë jam, para kamerën të rëmë. Unë më konë se bepë, që Allah me të zotë. Amen, faleminderit shumë. Faleminderit që ishe sonte. Faleminderit. Një mesazh ajo mbi përfund. Po, e kisha. Rinis, po besoj që e dhove, po shkurtimisht, ndaj sa çka. Unë Rinis, po se po, është shumë e domosdoshme për Rinin më avë dërguar një mesazh, po unë besoj që për këtë ata njerëz, jo vetëm për Rini, për këtë ata njerëz që e nini një mungesë të shpirtit, dine që Allahu është ju prit edhe Allahu ju don, edhe Allahu e don edhe pendimin e ju. Amen. Faleminderit shumë. Që më thonë tjetër, veç i falin dërëm gjithë. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ka full me djathën, në dhëmë po të folim me djathën. Selam aleikum. Aleikum selam. Faleminderit. Faleminderit, i themi edhe shikuzve që i kemi këtu në sallë, faleminderit tele shikuzve që na ndoqen, faleminderit shumë, vëllahu të ur musliman ferët. Allahu të uzuft. Amin. Faleminderit shumë.